tani do fillojmë edhe me tëftuarën e parë që kam për ditën e sot, në ashtu siç e paralajmërova. Në vigjilje të pavarësisë po arrim që në rrjetet sociale të shohim gjëra të bukura, të cilat në fokus kanë flamurin e Kosovës. Në këtë rast, ideatorja nga Shkupi, Zubejda Murtezi Fazliu, ka realizuar një projekt ku ka dizajnuar shalla dhe shami me simbolikën e flamurit. Zubejdën tani më e kam tëftuar dhe po e shoh me këtë shall kaq të bukur që po na identifikon dhe na pasqyron më mirë edhe shtetin kosovar një ditë para pavarësisë. Përshëndetje dhe mirë se më erdhe dashur. Përshëndetje Aida, faleminderit shumë për ftesën. Është natë që të kemi përballë, ka pas disa raste të tjera që doja që të kem tëftuar sepse ti je edhe aktiviste që ndërmerresh edhe me shumë organizata që kanë të bëjnë edhe me dhunën ndaj grave dhe të tjera, por që do flasim pak më vonë për atë pjesë, ndërkohë do e nisim me atë idenë që nga ideja në fakt për të nisur dhe për të filluar këtë biznes dhe pastaj për të sjellur edhe diçka unike në këtë biznes. Po, faleminderit shumë edhe një herë Aida për ftesën. Ne para dy viteve kemi formu këtë biznes të ri bashkë me bashkëshortin. Është kjo biznes ku ne kemi një dyqan të ri, do më thonë në qarshin e Shkupit. Dyqani konkretisht ka vetëm shami dhe shala. Ideja ka arë që na të cilim diçka të rej në Shkup, po edhe në Macedoni, pse jo. Diçka që ndoshta i ka mungu vendit tonë, një dyqan me larmishmëri të shalave dhe shamive, si nga aspekti ngjyrave, dimensioneve, llojeve, e kështu me radhë. Dhe kjo ishte nisma, qëllimi i parë, dëshira jonë për me sjell diçka të tillë. Para dy viteve filluam, edhe sigurisht se si çdo fillim, edhe kjo i ka pas sfida dhe vështirësitë e saja. Si çdo biznes tjetër, po sigurisht. Po, me kalimin e kohës, ne e kemi pas se çka i pëlqen popullatës, e kemi fitu përvojën fillestare, kemi bo eksperimente, ndryshime, të vazhdueshme. Të dizajneve? Po, sigurisht. Edhe tani, vetëm më jemi, do më thonë, në hapat e më të sigurt edhe më të qëndrushëm në atë që i sjellim në treg. Deri më tani çfarë lloje të shallave keni bërë? Po, në dyqanin ton ka shalla, domethënë me lloje të ndryshme, shalla katror, shalla hollegjat, shalla për në qafë si aksesuar, cila gjithashtu mund të përdoren edhe për në çantë. Ngjyrat janë të ndryshme, modelet janë të ndryshme, materialet janë të ndryshme, mundohemi me sjell prej të gjitha llojeve që si cila vajzë dhe grua ta gjej veten të dyqani jonë, të gjej atë që ka i pëlqen, qoft një ngjyrshe, qoft me design, me ngjyra, me lule, me format ndryshme. Tani ky projekt, kur ka filluar të realizohet? Besoj që disa ditë më herët, përderisa duhet pregaditjet dhe pastaj ti shfaqni edhe në dyqan, por edhe në rrjetet sociale, për të bërë ndoshta edhe porositë të gjithë klientët, a? Po, sigurisht. Kjo si ide ka filluar pak më herët. Një herë ka qenë vetëm ide, cilën e kemi bisedu me bashkëshortin edhe mu më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë. E kam për krah edhe pasaj fillu me kontaktu me bashkëpunëtorët tanë, cilët sigurisht se ka qenë një ekip më madhe, cilën e ka ndimu me dalë këta produkte këtu ku janë sot. Fillimisht ka qenë ideja, pasaj ka qenë kontakti, bashkëpunimi, pasaj ka qenë prodhimi këtyre shallave. Ne këtu muaj të fundit kemi fillu me prodhu shalla këtu në vendin tonë, me emrin tonë. Edhe pasi janë prodhu, kemi bo video materialin që është lëshu pasaj në rrjetet sociale. E kemi mendu video materialin si forma ma e mirë për me shpalos këto tre produkte, sepse janë tre shalla cilat na i kemi lansu, është shalli i gjatë. Po, ndërkohë kemi fotografi, nëse ka mundësi edhe regjia që të na shpalos, që ta shojmë edhe ne dhe gjithë shikuesit, se cilat janë llojet e shallave që i keni dizajnuar. Me këtë rast janë tre llojet e shallave, shalli i gjatë, është shalli edhe dy shallat më të vegjël që janë për në qafë ose për në çantë. Kështu që video materiali ka qenë nisë pas prodhimit të shallave, ka qenë hapi i dytë, për mesilit na kemi mendu se kemi mi paraqit ma mirë edhe mi reklamu këta shalla.
Sigurisht se fokusi ka qenë në shteti Kosovës. Dhe ne kemi fillu pasaj me njëherë, pasi është lansu videomateriali dhe janë bogati produktet. Ne kemi filluar pasaj me njëherë me shqitjen. Sigurisht se kemi dash me fillu ma herët. Keni prodhuar shumë nga këto shala? Kemi prodhuar një aftush. E ke parasysh tani është më shumë ajo influenca ndoshta edhe për të blerë para pavarësisë. Pastaj pak a shumë shuhet. Sigurisht. Kur vjen viti tjetër prapë, domethënë e njëjta. Për shkak se është një projekt konkret, mm-hmm. për një datë caktume, si që është pavarësia e Kosovës, ashtu si në për data tjera, dhe me thonë, interesimi është aty për aty, para asaj date, konkretisht. Mm-hmm. Dhe sigurisht këj ka qenë qëllimi që kemi fillu para asaj, mm-hmm. duke pas parasysh se gjithkush që i pëlqen edhe donë me pas këtë shalë në garderobën e saj, gjdo grua, gjdo vajzë, edhe kemi fillu me shqitjet, para datës, për shkak që të arrim që se cila që i porosit ju arrim në kohë para pavarësisë Kosovës. Po, dua të flas pak edhe për materialin, sepse unë pak a shumë e preka dhe e pash që është si mëndaf, shumë i butë, një material shumë i këndshëm dhe i letë për të mbajtë se cila grua dhe femër. Prej cilit material janë të përbërë? Shalat janë të bërë prej materialit shifon elastik, 100%. Janë të letë për të mbajtër, të lehtë për t'ja dhe në formën si duash, më shumë kisha thënë që përshtaten me veshje elegante, dhe do më thënë është material kualitativ, edhe na jemi mundu që me bo matë mirën, që edhe mi pëlqi populatës edhe me qene përshtatshme, me ble, gjithë kështë që dëshiranë, si në aspektin e çmimit, si në aspektin e kualitetit. Po, edhe aty desha të ndërlidhem. Çmimi është i njëjtë sikur se shallat e tjera ose ky dallon meqense është më special? Jo, ka qenë thjesht i njëjtë me shallat që i kemi në dyqanin tonë. Bukur. Ndërkohë unë nuk po duroj pa e hap edhe këtë duratën që ma ke sjell dhe po e shoh që edhe unë kam shallin. Dhe të falenderoj jashtëzakonisht shumë, me shumë kënaqësi unë do e vendoj më një herë dhe do e mbaj për gjatë gjithë emisionit sepse mua më vazhdon emisioni edhe pasi do të përcjell ty dhe është natësi që flamurin e Kosovës ta kemi në qafë të gjithë ne. Wow, sa i bukur. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit Zubejda. Është natësi që ta mbaj, bëj një herë dhe e vëndoj. Dhe pastaj do e kemi edhe ambasadorin tëftuar, kështu që taman do kombinohem. Zubejda, po të shkon shumë. Dhe më shkon, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Edhe diçka tjetër, ka pas interesim edhe nga klientela kosovare për t'i pas të shala? Po, si që përmenda dhe pak më parë, fokusi ka qenë atë, fillimisht. Me që kanë bërë edhe porosit, besoj. Po, fokusi ka qenë atë, ju ka pëlqy vajzave, grave, e kanë pëlqy këtë produkt, e kanë porosit, edhe po besoj që se cilës tashmë i ka arrit porosia, përshka këse nesërve që është dite e pavarësisë. Edhe, do me thonë, është pritë mirë, është pritë mirë, si do mos edhe shalat për në qafë, përshka se kanë qenë dy loje dhe ka pas dy zgjidhje. Dy zgjidhje, edhe për femrat e mbuluara, por edhe për ato që duan vetëm në qafë ta vendojnë. Mundë, do me thonë, ka qenë për gjdo loj, si cila ta gjej shien e vetë në basta asaj, si donë me kombinu shalin e pavarësisë. Qartë, ky projekt tha që është projekti i parë kështu në këtë fokusim më unikë, do thoja që ka një simbolik të shalave të pavarësisë dhe të shtetit Kosovar me flamurin e Kosovës. E keni menduar që në të armën të sill një diçka tjetër të ngjashme, sepse ne kemi edhe tjera festa në shqiptarët, kemi 28 nëntorin për shembull. Po, sigurisht se kjo ka qenë një ide që tash ka lindë edhe po besoj që si projekt i ri, ka me qenë një nismë për projekte tjera. Ne si brendi ri mundohemi dhe jemi në kërkim vazhdimisht të mesil diçka të rej, qoftë për një konkret për një populatë caktume, për nacionalitet, këtë radhë për shqiptarët. Dhe unë besoj që kjo ka me qenë një hap i parë edhe një nismë për projekte të reja, pasi që sigurisht se gjdo biznes donë freskim të kohë paskoshën, edhe po besoj që kjo ka me qenë motiv edhe nxitje për ne që vazhdimisht me hulumtu edhe me gjetë ato se qka ne
mundemi me bo për, për tregon, tregon ton, apo dhe për tregon e shteteve qim. Edhe jashtë jasht Macedoni, sigurisht sikur në këtë rast Kosova. Tha që është mirë pritur, jashtë zakonisht mirë kjo projekt i parë. Po më interesohen cilat kanë qenë ato gjenerata, nështë që mas shumë ti kanë qenë interesuar për ti marrë këto shala, vajzat e reja të cilat dalin dhe festojnë në, në ditën e pavarësis, apo adhe ato më të vjetra për ta vënduar pse jo edhe në ambjentet e punës dhe kështu me radhë. Mendoj se kanë qenë më trejat, mm-hmm. ata që kanë... Ato që festojnë më shumë po, që kanë përqafu ma shumë këtë projekt, kanë qenë më trejat, ndoshta përshkak se edhe ma shumë i përdorin rrjetet sociale, edhe e kanë pas ma lehtë qasje me pa videomaterialin edhe... Pasta edhe me porosit. Po, me porosit. Mm-hmm. Pasta edhe se ndoshta më shumë kanë plane me festu, kanë përgadit planet e tyre, kanë organizu daljet e kështë me radhë, që mendoj që të rejat pak më shumë, kanë qenë të interesuar. Zubejda, më interesuar edhe një pjesë tjetër, se sa patët të vështirë ta dizajnoni këtë shalë, se për shembol duhet ndorë një skicë, ose si ka qenë ideja për të dizajnuar dhe për të për dalë kështu si kur ka dalë, si është më së mire. Pa, për ta nëzirë, në më thonë, në pa këtë dizajna ka ndimu bashkëpunëtorë të tanë, cilë t'i falenderoj shumë. Na e kemi dhonë idejen, do më thonë qka duam, edhe i kemi pas disa opcionet që na i kanë ofru. Pasaj njëve na ka pëlqy kjo, fillimisht e kemi pas një dizajn tjetër, pasaj pak ndryshim dhe në fund... Deri në finalizime, po, në fund na pëlqyti i thamë po, kjo është. Edhe kjo ka qenë ideja, do më thonë, finale. Na ka pëlqy kjo form, kështu që flamuri harta tjetë, në më thonë flamuri këtë të dyanët e shalit, që sido që ta vendosësh të shihet, tjetë në pa. Mm-hmm. Ju kur keni prezentuar edhe këtë projekt në rrjetet sociale, ju keni prezentuar edhe me një mbishkrim tuaj, në interesant që mua më pëlqeu jashtëzakonisht shumë dhe do doja që ta ndaj edhe me shikuesit ku thotë. Gruaja është gjysma e shoqërisë që përfaqëson vlerat dhe ruan me dinjitet, kulturën dhe traditën kombëtare. Andaj dedikimi një shalli për të është nder dhe privilegj për ne. Respekti ndaj simboleve kombëtare dhe mishërimi i tyre me dimension fetar reflekton paqë, tolerancë dhe dashuri të ndërsjellës, pavarësisht dallimeve mes nesh që na bashkon një komb dhe gjuhë. Është shumë e bukur dhe vërtet është ndërthurur ashtu tamam për këtë projekt. Faleminderit. Po, gruaja është pjesa, unë mendoj, më e rëndësishme e çdo kombi, çdo shoqërie. Si në këtë rast edhe për ne shqiptarët, gruaja luan një rol shumë të rëndësishëm në ruajtjen e vlerave, kulturës, traditave, edhe përfaqëson me dinjitet kombin atë që në cilës na i përkasim. Kështu që vërtet ka qenë privilegj edhe nderë për ne që me sillën treg diçka të re për gruan shqiptare, si që janë këto shalla. Dhe unë jam shumë e lumtur që sot jam këtu edhe po flasë për këtë projekt. Edhe, do me thonë, vërtet që mendoj se gruaja shqiptare edhe përgjatë historisë ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm. Edhe tani kontributi i saj ndaj kombit ton është sigurisht se i pashmangshëm edhe i jashtëzakonshëm, është shumë i nevojshëm. Edhe unë mendoj se gratë shqiptare janë luajnë një rol shumë të rëndësishëm në zhvillimin, në ndërgjegjësimin e gjithë popullatës. Marë parasysh edhe atë periudhë, ndoshta e më hershme ato sakrifica që ka bërë gruaja shqiptare për të dalë në dritë dhe në pa e gjithë ajo sfide më pashme për të reflektuar tani me atë punën dhe përkushtimin që e kanë në çdo sferë të tyre. Po, sigurisht, tani vetë se më besoj që edhe ndërgjegjësimi i popullatës është nivel më të lartë, edhe besoj që gruaja vetëm më e ka marrë vendin ku ajo e meriton. Sigurisht se ndër vite, për shkak të situatave të ndryshme në për cilat kemi kalu ne si shqiptar, roli i saj ka qenë i vështirë edhe ndoshta ka qenë e ngarkuar edhe me gjëra të cilat ajo është dashur t'i kryej për shkak të rrethanave në për cilat ka kalu. Po besoj tani me ndihmën e familjes, e rrethit, shoqërisë dhe me ndërgjegjësimin, gruaja është
pjesë e shoqërisë, e cila po jep kontributin e saj edhe në forma të ndryshme, në sfera të ndryshme. Nuk është e diskriminuar sikur në vitet më parë. Po. Zubejta, para se ta përmbyllim, unë thash edhe në fillim që je edhe aktive në sektorin civil, në organizata, konkretisht pjesë organizatës Asociacioni për Afirmimin e Gruar. Gruat, çfarë angazhime ke aty? Momentalisht ka dikun 3 vite që udhëheq një projekt. Është një projekt me të ri, me adoleshent, quhet projekti Akademia Pishtari. Çdo të shtune kam takime me ta, edhe është një grup dikun prej 30 lart poshtë të rinjëve. Çdo të shtune kemi takime, takohemi, mbajmë tema të ndryshme, shqelojmë tema psikologjike, emocionale, kultur, edukat, e kështu me radhë. Ka 3 vite thash udhëheqim me këtë projekt, dhe të 3 viteve kemi pas grupe të ndryshme. Janë të ri entuziast që duan të eksplorojnë, të mësojnë, dhe është një projekt që realisht më përmbush. Është diçka që e bëj me shumë dëshirë, dhe është një projekt që më pëlqen, dhe për momentin, domethënë përveç angazhimeve që i kam në punë, merrem edhe me këtë projekt. Lumt. Zubejta, unë të falenderoj shumë që ndave kohë dhe bërë pjesë e Ritmi Ditës, na zbukurove studion, edhe me paraqitjen tënde, edhe me fjalorin tënd të pasur, dhe mbi gjitha me atë energjin pozitive që na dha në këtë mëngjes, për ta filluar mbar edhe me misafirët tjerë pastaj. Faleminderit shumë Aida, vërtet ishte kënaqësi, dhe po shpresoj që gjithmonë takohemi dhe të bisedojmë për gjëra të mira, për popullatën tonë, për kombin tonë, për gratë shqiptare. Padyshim, faleminderit shumë, kënaqësi çdo herë.